Para viajar. Ministre, a ka mundësi të uleni? Qëta vazhdojmë seancën, sepse për ndryshe nuk shkon kështu? Jo, do t'ja mundësoj një kundër replikë për së cilën që ka flasin unë, nëse t'a irim. Kryetare, me përdorë emrin nashëm faqit, hajde, hajde, ma shumë, ma shumë. Hajde, pjash. Apo nalni, apo janisi edhe unë.